Përshëndetje miq dritare televizioni, kthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për diskutuar në fakt mbi zhvillimin dhe ngjarjet më të fundit. Në fakt gjatë ditës sotme seanca plenare u përfshin nga debate dhe akuza. Replika në fakt në distancë nëpërmjet zotit Basha dhe Gazmend Bardhit për amnistin penale, në anën tjetër diskutoi dhe priti dhe jo vetëm kaq, por gjithashtu Ulsi Maja në anën tjetër i është përgjigjur Luzim Bashës që ti e ke harruar profesionin. Por në fakt mbi gjitha këto akuza, askush nuk foli dhe nuk tha asgjë që a është e vërtet ajo që tha zoti Basha, që po mundohen të amnistohen të korruptuarit, por në anën tjetër asnjë protestues nuk do të amnistohet. Po bëhet një aleancë, tha zoti Basha, kundër SPAK-ut dhe nuk po shikohet një aleancë që të bëhet për qytetarët. Tashmë në vrazhën e këtyre diskutimeve ishte dhe Altin Dumani në anën tjetër. Altin Dumani gjatë ditës sotme foli për 41 milion euro pasurit sekuestruar, foli për bashkëpunim me policinë, tha është e pa mundur sepse ka njerëz brenda policisë shtetë nivele shumë të larta që bashkëpunojnë me krimi. Një deklarat e cila duhet të atrondisi shtetin shqiptar, por kaloi në heshtje. Për të folur për këtë çështje, në fakt, kemi lidhje Skype gazetarin e njohur zotin Ben Andoni. Zoti Andoni, përshëndetje. Përshëndetje, dhe mirë se gjithë. Zoti Andoni, qofse diskutojmë zhvillimet e ditës sotme. Amnistia penale pritet miratohet, duket sikur i themelimi me grupin e majorancës së Partisë Socialiste ka rënë dakord, por në anën tjetër ishin akuzat e zotit Bashë që po bëhet një amnisti për të dënuar dhe për të shpëtuar të korruptuarit, në fakt sepse ishin disa pika ku përfshiheshin dhe nuk përfshihen, thoshin, protestuesit apo njerëzit e thjeshtë. Unë kam përshtypjen që në draftin real për të cilën janë të akordsuar, dhe ju e dini që është përcaktuar dhe afati i marsit, duket që janë të amnistuar, por më duket që thembër akilit është për pjesën e individve të cilët kanë marë ose janë në ankuza nga SPAK-u. Dhe besoj kjo është thembra e akilit të gjithë pjesës së amnistisë. Po gjë që më çudit, Ermal, është që mungesa e transparencës, që do të thotë, në qoftë se të dyja palët do donin normalisht që publiku mos të konfundohesh nga pretendimit e njëra palë ndaj tjetrës anasjelltas, të kishin dy drafte përballë njëra tjetrës. Ndërkohë ju e dini që zoti Ulsi Maja ka thënë që pjesa e rithemelimit ka rënë dakord me draftin tonë, ku gjithmonë thuhet që nuk do amnistohen njerëzit të cilët janë, kanë marrë dënime nga GKO-ja dhe janë në procese nga SPAK-u, ndërsa nga pjesa e Partisë Demokratike Legale pretendohet që kjo nuk është e vërtet. Do na duhet të shikojmë zbardhjen sot të marrëveshjes së dy palëve. Unë besoj që është arritur kjo, por duhet të ndahet diçka me ju. Gjë që më ka shqetësuar është që dhe brenda vetë grupit të rithemelimit kishte shumë individ që ishin të paqartë për marrëveshjen. Ndërkohë që kuptohet publikisht thonë gjëra të tjera që njeriu që kryeson grupin parlamentar në këtë rast, zoti Bardhi, përfaqëson një zë të përbashkët, por ti kur i pyet në mënyrë individuale për qëndrimin e tyre dhe si ka shkuar ky qëndrim i tyre drejt asaj mesatares, për këtë nuk merë do të përgjigje. Dhe unë besoj që pasoj e kësa jamullie janë edhe gjykime tona. Pa e që duhet të themë është që besoj dhe në Shqipëri do ndodhi me atë që ndodhi në Maqedoninë e Veriut, që njerëzit të cilët janë prekur nga reforma në drejtësi, në një formë ose një formë tjetër, do amnistohen. Zoti Andoni, në fakt, nuk është e rëndë kjo për shoqërinë shqiptare? A do duhet këtë një reagim të shoqërisë vetë, nuk ka rëndësi qa partia, po, sepse kjo është ti vjedhësh, t'ju vjedhësh të ardhme, ne pastaj ti tallësh. Kjo është pjesa idilike, por gjithmonë në pjesën e demokracisë që ne kemi, që ju e dini, teorikisht që është demokraci përfaqësuese, këta njerëz të cilët janë në parlament, ndoshta nuk është fjalë mirë kjo që po them, por përfaqësuesit tanë që janë në parlament, jo vetëm e transformojnë verdiktin popullor, por në shumë momente këta janë pjesë e interesave të tyre, jo dhe interesave të publikut.
dhe ju e dini që publiku ka qenë jashtëzakonisht, sidomos njerëzit që janë të prekur direkt që kanë të afër, sidomos ata që janë për të themi për qindjet vogël kanabisi e kështu, për të pasur lirime të këtyre, ose dënime më të leta të këtyre individve, sepse ju e dini që sistemi jon i burgjeve përballet me një mbipopullim të jashtëzakonshëm, dhe kjo është raportuar dhe nga strukturat e Brukselit që e kanë kontrolluar. Dhe madje ju mund të më ndihmoni me këtë statistikën, do më thënë, ne kishim një statistikë që ishe gati dy fishi statistikës e lejuar për metra kub për individet të cilët marin dënime, qoftë dënime të vendimeve të prera, për qoftë ata të paraburgimeve. Po kjo nuk ka qenë tema e këtyre individve, sepse këta, si që thash, në demokracinë përfaqësuese dhe me atë kredo morale që kanë, po thoj se nuk u bëjmë përshtypje fare këto. Zotë Andoni, në qoftë se qëndrojmë në këto zhvillime dhe në këto ngjarje, ka vetëm pak ditë ku vllai kryeministit Rama Olsi Rama ka kallëzuar, ka çuar një padip penale për kallëzim të rem në SPAK kundër Gazmend Bardhit. Në anën tjetër, Gazmend Bardhi ka bërë akuza shumë të fuqishme, por tashmë linin pyetjet, zotë Andoni, a do duhet që politikanët ku bëjnë apo kur bëjnë akuzat i shoqërojnë me prova deri ku është liria e fjalës, deri ku cënohet liria e fjalës, edhe dua ta lidh edhe pak me komisionin e dezinformimit që u miratua, por dua në fakt që ndroj vetëm në këto linje, që deri ku cënohet liria e fjalës e një politikani dhe sa të drejt ke që më pas atit i apësh një procedim penal edhe qoftë për kallëzim të rem në SPAK. Shikoni, i veshur me statusin e deputetit, ju e dini që një individ i tillë ka të drejt që të bëjë akuza në thonjza. Moralisht jo, por politikisht po. Sepse presupozohet që ky individ ka dhe kanale të tjera, të cilat ne nuk i kemi, të cilat mund të shfrytëzohen, për shembull, ka shumë indikacione informale, të cilat një publik i thjesht, në qoftë se do i përdori, i kthe në bumerang, sepse shkon më një herë më sekur, kurse një politikan të tilla i bën duke kërkuar ndihmën pastaj të institucioneve në hetime më të thellura. Unë bashkoj me ju në faktin që duhet ketë një moral që pa për tymnaja dhe duke shkuar në thellësit probleme shqetësuese të vendit, të kursehen akuzat që nuk kanë prova. E di çka, e di pse, zotë Andoni, e di pse u them se në fakt, në aq sa unë kam ndjekur politikën dhe në aq sa unë shikoj edhe median, shpeshherë më duket sikur shumë analist, shumë gazetar, por dhe politikan, fjalën e tyre dhe penën e tyre e përdorin si tokë pushkatimi. Gjë që ata e kanë për të bërë analiza dhe më duket ndonjëherë që kjo shkon drejt gjovënjes. Dhe në këtë lloj situate do duhet këtë një rregull. Unë e kuptoj shumë mirë situatën politike në Shqipëri, e kuptoj shumë mirë klasën politike në Shqipëri, por më duket shpeshherë që përdoren dhe për gjovënje, më shumë se sa për të mësuar të vërtetën apo se sa janë të shqetësuar për Shqipërinë. Normal, kjo është pjesa idilike e çështjes. Dhe ju si djalë që doni të bëni pjesë në një politikë me moral të mirë, kjo ju bën përshtypje. Në fakt ka një postulat që realisht i jep përgjigje pyetjes tuaj. Ju e dini që sa më shumë të lexosh, sa më shumë të thellohesh në leximë, në shumë momente individi kupton se sa i paditur është. Ky është postulat jo i thënë nga unë, postulat i thënë nga korifejt letra. Dhe ç'dua të them në këtë rast? Në qoftë se këta njerëz do thelloheshin në kulturën e leximit, në kulturën e ligjeve, në përballjet e demokracisë të sotme, më besoni, nuk do kishin kohë, nuk do kishin moral të merreshin me gjëra të tilla, sepse kohën më të madhe do harxhonin për të parë të themi impotencën kulturore të tyre. Dhe nuk është turp që ti jesh i paditur, turp është që ta fshesh paditurin duke akuzuar. Dhe ky është rasti politikanëve tanë. Për shembull, sot në parlament ka pasur ndoqja disa sekuenca.
kishte akuza ndaj njëra tjetrës, po që ti kuptoje për shembull, unë që kam gati 3 dekada në gazetari, aria më vinin para kujtesës që këta individ në kohën e luftës Kosovës, kur gjithë bota po trande dhe po shikonte çfarë po ndodhte, Partia Demokratike kishte probleme me përfaqësimin, Partia Demokratike merresh me përballjen politike dhe nuk merresh me çështjen kryesore që ishte që ne prishnim eksodin nga dita në ditë, po dukesh realisht që Kosova kishte probleme. Dhe kjo më erdhi sot në mend me akuzat që bënin palët në njëra tjetrës, po mbi gjitha dhe atë sensin shumë të pakët legislativ që ka një pjesë e madhe tyre. Dhe kjo, Ermal, ndoshta mund t'ju drejtoj një pyetje tjetër që është më bazike. Pse nuk reformohet ligji partive politike këne? Pa u reformuar ligji partive politike, pa u parë transparenca e tyre, transparenca financiare, mënyra e kooptimit të njerëzve, ose mënyra për shembull mbas zgjedhje, pse ekzistojnë disa parti të cilat nuk kanë vende në parlament? Ka zgjedhje në vendet demokratike. Nuk kanë as vokacion. Se të patë... Popra, në momentin që ti nuk përfaqësohesh në parlament, atëherë automatikisht të merren gjitha beneficet. Dhe normalisht ti duhet të prezantohesh prapë me firma të tjera, në zgjedhje të tjera, dhe po arrite, atëherë ke vendin e mirëpritur. Po kjo nuk ndodh në vendin tonë. Dhe kjo gjem pastaj kjo të jep përgjigje për shumë nga shqetësimet të tuaja. Në fakt, në qoftë se qëndrojmë pak te këto zhvillime, duket sikur tashmë zoti Andoni rithemelimi me majorancën, sepse ju e prekët pak, fakt thot, është një dravë dhe në momentin kur nuk del. Por duket sikur po bën një aleancë kundër SPAK-ut apo këto janë thjesht akuza politike dhe klasa politike nuk po bashkëpunon për dalë kundër SPAK-ut. Është më e thjeshtë, Arman. Ju e dini që viti 2008 e ka deformuar shumë sistemi politik në vendin tonë. E ka deformuar së pari sepse bëri ndryshimet kushtetuese, të cilat i dhanë fuqi të madhe kryetarëve të partive. Dhe Shqipërinë gati e ktheu de facto në Republikë Kryeministrore dhe jo Republikë Parlamentare, siç jemi. Dhe jurë, dhe dyta deformoj dhe kodin zjedhor. Dhe kjo dikotomi, PS, PD, duhet të ekzistonte. Për fatin e madh peshën specifike të Partisë Demokratike ka marrë grupi partis, grupi parlamentar i rithemelimit, që është i PD-s në fakt, kjo amalgame të çuditshme, dhe normalisht këta duhet të jenë përsëri në fuqi. Dhe marrveshja e ditëve të fundit është marrveshje për ta riedzuar 2008, po në kushte të reja. Dhe ne kemi parë, ty të është bërë personazh sërish zoti Berisha, me gjithse ka kaluar në nivele grotesku, me diskursin e ti mbrëmësor. Dhe nga ana tjetër, nga mënyra e paqartë si artikulojnë pjesa më e madhe njerëzve të grupit të rithemelimit. Por, mos haroni diçka. Ky lloj diskursi tash nuk bën më përshtypje përballë korrupsionit të frikshëm që lidhet me majorancën. Të mendosh korrupsionin e fundit të Bashkisë së Tiranës, po edhe të sistemit të shëndetësisë dhe të tjera. Më besoni, çutirat që ka ndodhur ke Partia Demokratike janë asgjë, janë gati një gjë që kalon si pa u vënë rregull. Zoti Andoni, ndërkohë që ne jemi duke bashkëbiseduar, ka dalë një dokument ku Ilir Meta kërkon të takoj Fredi Belerin. Në zhvillimet politike, ai ishte në fakt para 3 ditë të takoj babane Fredi Beleri dhe me një video e aklamoj me të madhe, por në fakt, çfarë do të thot kjo? Është një gjë e thjeshtë që Zoti Meta do të rifaktorizohet në politikën shqiptare. Duket që dhe me rithemelimi nuk i ka punët aq mirë sa që mendon, sepse unë mendoj rithemelimi nuk do futet në ombrellën e ti tashmë, dhe në qovë se keni parë edhe në orët e fundit e ka bërë një mbledhje të strukturave të Partisë Lirisë, por çfarë duhet që të bëj Zoti Meta, Partia Lirisë ka humbur shumë në të, ka humbur kredon morale, dhe unë besoj edhe në këtë rast, këtë takimi i fundit me Zotin Beleri është thjesht për t'i dhënë pak oksigen,
një kauze që ai përfaqëson e cila nuk është kauzë, është thjesht një pjesë mbijetese në politikë. Ajo që më bën përshtypje, Ermal, të jemi sinqertë, është që si ka mundësi që ky individ i cili gati ju zbulua dosja e bashkëpunimit, jo vetëm është harruar gjithçka, po nga ana tjetër nuk po shtyhet që të kemi një përgjigje. Nuk e di ç'bën autoriteti dosjeve, nuk e di ç'bën politika shqiptare dhe nuk e di të paktën që ku e gjen fuqinë dhe kredon ky individ që të vazhdojë. Megjithatë, kjo është Zoti Andoni. Shqipri. Në anën tjetër, nëse diskutojmë mbi këto zhvillime, gjithë ky investim dhe nga klasa politike shqiptare, do më përtej që unë Fredi Beleri nuk e shikoj edhe asë një njeri cilin faktet do fort kulturën greke, se nuk e ka rezatuar ndo njerë, ose paktën të japi dhe profilin e një njeri u të filozof dhe është dashuruar me filozofin apo me historinë e Greqisë. Kjo situata e rindes përsëri konflikte diplomatike se tashme që një prej tre njerëzve më të fuqishëm të politikës shqiptare, për te që e ishi defaktorizuar në këto momente, unë jam dakord, por ka një histori në politikën shqiptare. A rikthen kjo përsëri të ketë një tension artificial, po e marë parasysh, midis Greqisë dhe Shqipërisë? Nuk e besoj, sepse Greqia luan me pesha të rënda. Dhe do apo zdo të paktën, Zoti Meta, tashin nuk futet më ke peshat e rënda. Është në zvenitit të karierës ti politike. Më shumë, ashtu si që të thash pak më vërpara, është përpjekje për gjetur oksigen për partinë e vetë. Ndërkohë që gjithçka me Zotin Beleri, ju e dini, më shumë oksigen ka marrë vetë Zotin Mitsotakis me partinë e vetë që e ka shfrytzuar dhe në Greqi. Më pak opozita tek ne se tek e fundit, kur të thuhet nga autoritetet kryesore të Bashkimit Evropian, që është çështje brendshme e Shqipërisë, është çështje drejtësisë shqiptare, janë disa çështje që të kthehen pastaj në anën tjetër. Por, mos harrojmë diçka, procesi i Zotit Beleri në mënyrën se si u bë, në mënyrën se si u zhvillua, ka treguar që dhe drejtësia jonë ka probleme shumë të mëdha. Duke pasur probleme, mundohen që njerëz të tillë si Meta dhe të tjerë të gjenë atë oksigjenin e pakët për të shfrytzuar dhe kauzat të tilla. Unë besoj që kauza e Zotit Beleri tashi po vjen duke u sfumuar dhe unë besoj që përpara Greqisë dhe Shqipërisë po vjen ai momenti që do riapet prapë i gjithë procesi që lidhet me detin. Zoti Andoni, nëse ndalojmë në zhvillimet e sotme, edhe ndje se mund të keni dhe angazhimet tuaj, mund të thoni në çdo moment, spak të pak të mbërin deklarat që ka sekuestruar dikute 21 milion euro pasurit krimit organizuar. Është e mjaftush me kjo dhe në anën tjetër ka thënë që i është rritur shpresa shqiptarëve dhe besueshmëria tek spak, por në anën tjetër, a duhet shikojnë shqiptarët që pse nuk po sekuestrojnë pasurit e politikanve, se okej, vetëm krimi organizuar, por në fakt, ne e dim që meselen e këti vëndi e ka bërë klasa politike 33 vjeçare. Të them një element, e ju e thot, merdi shumë mirë se bët me paraqitje në fillim të intervistës tonë. Deklarata e Zotit Dumanit, deklarata e zonjës Zaçe në intervist gati një javë më përpara ose diçka më pak, më besoni, mjaftojnë për të parë që Shqipëria është në shina të gabuar. Për zonjën Zaçe, në pjesën më të thellë që është ligji kushtetus, respekti ligjit kushtetus, kurse në rastin e Zotit Dumani, për pjesën e politikës së brendshme. Të mjaftojnë këto dy deklarata dhe të shikosh se çfarë niveli është vendi jonë. Prandaj, Ermal, unë besoja që nëse ne do kishim realisht institucione reale, ne sot do të diskutonim thjesht për çështjen që parashtroi Zoti Dumani. Jemi në situata gati alarmante. Në fakt, vetëm një detaj. Ai vetëm shikosh sofistikimin e krimit organizuar tek ne, vetëm të shikosh mënyrën se si është ngritur korrupsioni tek ne,
unë besoj që këto nuk bëhen, korupcioni është e pamundur që mos ketë lidhje me krimin, se kjo lloj trimërie ketë trimëri kur ketë i lidhur me malavitën. Të dyja këto duhet na trande. E gjitha gjërat, edhe amnistia që shumë e nevojshme për vendin dhe kështu, për mua personalisht janë sfumuar para saj deklaratet të Zotit Dumanit. Zotit Antoni, a i bëri dhe një deklarat të fort në cilën fakt nuk u pasqyrua shumë në media, pa ishte deklarata më e fort që tregon që në çfarë situatë jemi, ku a i përmandi që bashkëpunimi me policinë nuk është kaq i afër, tha për arsye sepse ka drejtues niveleve të larta të cilët bashkëpunojnë me krimin. Qartë. Kjo është një deklaratë që në fakt e shokon shoqërinë. Mua vet patëm edhe për të që çfarë ne mund të dim në realitet, po kur e thot një drejtues i një institucioni është goxha e fortë. Ermal, të mendosh që ti nuk ke besim një institucionin kryesor i cili merret me sigurinë e brendshme të publikut. Atëherë më kupto se si mund të jetë ai një shqiptar i thjesht, i cili është i privuar edhe nga kjo lloj mbrojtje. Dhe nuk e di, nuk ka fjalë më shumë për ta diskutuar këtë. Dhe po mendoj që të paktën ka ardhur koha që qeverisja socialiste të hapi krahun për mendimin tim. Ju do thoni si shtuhet sot vazhdimisht që cila është alternativa. Gjithmonë gjenden alternativat në demokraci. Nuk ti të them në këtë momente, por nuk mund të vazhdohet. Dhe nga në tjetër, nuk mund të shfrytëzohet Shqipërinë si që shfrytëzohet nga shumë individ të tjetë. Qoftë ata që kanë lidhe me policinë, po qoftë edhe kjo mënyrë drejtimi. Nuk kam asnjë lloj justifikimi për Partinë Socialistë. Dy mandatet e para u morë me Berishën, mandatin e tretë unë nuk e di me kë mund të merë. Dhe po mendoj që jemi para zhvillimeve të cilat do të tregojnë gjërat për vendin tonë, të cilat janë jashtëzakonisht të thella. Pres që pak të reagime më të madh nga publiku. Në fakt, zoti Andoni, edhe një deklarat tjetër e kreut të SPAK, por dhe e BKS, e cila tha duhen shtuar qofta gjendet e BKS, por dhe në anën tjetër kreu i SPAK thonë duhet shtuar këshilltarët ligjor, pra burime njërzore ekstra, sepse në vijim të vitit do rritet numri i goditjeve. Mendohet që do të ketë goditje në emra më të mëdhenjë politikës shqiptare, cilët do të atërëndisin... Jo, Ermal, edhe me kaq punë sa që ka SPAK-u, unë besoj që ka punë titanike. E para, dosjet korupcioni është gjithmonë e më i sofistikuar, dhe prandaj duhen këshilltarë ligjor, Zoti Dumani e thot me të drejtë. Por nga në tjetër, ka një problem shumë të madhe Ermal me juridikcionin e gjykatës, prokurorisë lartë me SPAK-u. Unë mendoj që duhesh të bërë një ndarje tjetër edhe prokuroria e lartë merrte përsipër dosje. Sepse prokuroria e lartë në mendimin tim gati është në hijet tash. Duhet e prokuroria të kishte një mas të madhe. Dhe përndaj Zoti Dumani për e thot me të drejt, fillimisht nxori një problematik shumë të madhe mos bashkëpunimin me majorancën. E dyta shqetësimin tjetër, Ermal, që ju e dini shumë mirë për ngritjen e atij komisioni ad hoc. Po. E dyta, që ka lidhje me kontrollin deri diku të punës së SPAK-ut. Po nga ana tjetër ju e dini që majoranca ka ndërmarrë edhe diçka për shembull me urdhër të brendshëm, që e ka vështirësuar punën e njësive hetuese duke ja obonuar dokumentacionin. Dhe e treta që është gjëja më kryesore janë afatet. Ju e dini që ka afate në sistemin e drejtësisë dhe këto gjenden përballë kërkesave shumë të mëdha që ne kemi ndaj SPAK-ut. Ndërkohë që SPAK-u duhet të kopësisë sa më mirë situatat e veta për t'ia çuar GKK-s pastaj. Dhe ky është problemi më i madh. Jemi në vitin e GKK-s, jo të SPAK-ut. Po SPAK-u merr peshën më të madhe sepse goditjet primare dhe akuzat i shpallë SPAK-u. Po peshën më të madhe logjikisht e ka GKK-ja. Zoti Andoni, do t'ju bëj edhe një pyetje të fundit, në fakt sepse duket
opozita shqiptare është e fragmentarizuar, e copëzuar, nuk dihet kujt i përket legitimiteti, edhe pse në këto momente njihet Lulzim Basha. Në fakt, a do duhet që gjykata t'i japi përgjigje sa më shpejt se kujt i përket Partia Demokratike dhe a është ky një minimi i demokracisë, edhe pse ne kemi një demokraci hibride dhe unë e mbështes sepse kjo është shpreha juaj dhe unë nga juaj kam marr, është një demokraci hibride e cila në fakt me zi po mbajnë kam, po të paktën edhe të minohet më zditur se kujt i përket Vula dhe kujt i përket Partia Demokratike, kjo është e tepërt. Keni shumë të drejtë, Arman. Unë po mendoj që është madhi jashtëzakonisht e vonuar, po besoj që në këto javë do kemi zgjidhje patjetër edhe të çështjes së Vulës. Tash më intereson gjykatës. E para duke parë nga jashtë që Shqipëria do ketë zhvillime. Nuk është më e sigurt si më përpara kur kujtonte që pushteti do jetë i pakufishëm i Partisë Socialiste, që tashmë të japi verdiktin për Partinë Demokratike. Dhe besoj që ky verdikt do jetë i shpejtë, por problemi më i madh është që ndërkohë që strukturat e Partisë Demokratike legale janë shprehur të hapura për të pranuar çdo lloj verdikti, nuk është se ndodh kështu me rithemelim. Dhe kjo përbën atë ngërçin e vogël. Megjithatë, kjo nuk e justifikon drejtësinë që ka treguar në një farë mënyrë që është jo shumë e përgjeshme për interesat politike të vendit. Zotë Andoni, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për këtë intervistë. Faleminderit. Ishim në një lidhje Skype me gazetarin e njohur zotin Ben Andoni, ku folën fakt mbi zhvillimet dhe ngjarjet kryesore. Në fakt, vëmendje kryesore do ta marrë tashmë që Ilir Meta ka kërkuar takoj Fredi Beleri në Burg, por do të shohim se çfarë do ndodhi dashurmit dhe si do të vazhdojë gjithë lufta politike në arenën tonë. Duke ju rikujtuar subscribe Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.